Ndiz mikrofonin. Këlyshi, ndiz mikrofonin. Qiri qike për ta pise qiri këtë. A, nisë, a, okej. Qike O, Tani, bravo, Tani, bravo, do kërkosh që do gjesh. Je, ane, ane urës apo këne urës? Ane urës. Ane, krau djath, ka liqeni apo këne poshtë? Po që të duhet ty ku e ka shpinë gota ujë e pra. Ti, Po ti barbon. Gjino, Barbon. ti ki me ke fiku shoku, se fiku fiku. Barbon, shqyqyr që u bashkove me Mirin dhe Selin, o barbon, Ti se o barbon di, pemsh. ti se di sa nert kam bo, Do more. marr para si fatron. Qa kena me Se dramën barbon ty. Ti se ke kuptu, more, akoma sa nert kam bo, more. Për 12 orë ke marrë 12, 2 përqafime. O, sot Brikena, o çu në orën 7 e gjys, ka bo punë, na ka bo makarona, O burri turpshëm. kafe, qa s'u ka bo, ka shërby në mënyrë perfekte Brikena. Je shumë mashkull i shpifur. E di që jam i mashkull, e di që s'hy ke shijet e tuaja si mashkull, po mos u mërzit. Je shumë i shpifur si Unë njeri. nuk e di që nuk hy ke shijet e shumë njeri tuaja. i shpifur. E di që nuk hy ke shijet e tuaja Burri si mashkull. martum që merret me gratë në Big Brother. po Është miri, e ke aty, e ke aty Je miri. shumë i shpif. E ke mirin, ai Je merret me shumë i gra. shpif. Kaq po them. O Tani, Po që merresh me gra je më i shpifmi. Për se ka fjalën Selina. Po Selina. Po i ke pis merru me burra, o pis. o Je Tani. je Po shumë i di se ka shpif. e ka rrallën Selina fol. Fol Selina, lutem. Po. A je mirë? Ha? A je mirë? Pak, pak, jo shumë mirë. Fol fare sot. Pse? Po ik me zhavorre, ik zhavorre po ik. O zhavorre. E. O zhavorre, fshije, fshije fytyrën aty në zhavorre, o zhavorre. O Selin. Si ka mundësi vlla ky këtë i ke tjere, o, e si ka mundësi që të kanë fut në vendin ku këte Rogerin e punë me e denu. Ty të kanë fut.